Mbajtja e seancës për demarkacionin me malin e zi është çështje ditësh, tha kryetari i kuvendit Kadri Veseli, duke u bërë thirrje të gjitha partive politike, përfshirë edhe deputetët e listës serbe që ta votojnë marrëveshjen dhe të mundësohet liberalizimi i vizave. Ka mundësi më mbajt brenda këtyre ditëve shumë shpejt, ka mundësi më shku javën tjetër, po ajo çfarë jemi duke bërë është që mos bëj gabime të cilat jemi duke i bërë siç bëm javën e kaluar. Gjithë jemi qytetarë të Republikës Kosovës, jemi krenar me këtë vend sovran, si Kosovën, edhe një të kodë gjithë kemi obligime, Lëvizja e Lirë e qytetarë i përfshin gjithë qytetarë pa dallime etnie. Unë besoj se do të kemi reflektim çdo komuniteti. Pavarësisht se lista serbe është pjesë e koalicionit qeverisës, deri më tash nuk e kanë përkrahur ratifikimin e marrëveshjes për shënimin e kufirit me malin e zi. Deputeti i PDK-s Elmir Eqica thot se deputetet e listës serbe janë të ndikuar nga Beogradi. Lista serbe ju e dini, është të ndikueshme dhe përvendimet mëdha, qëndrimet i ndërthan Beogradi, jo lista serbe këto. Dhe po besoj që tash është një situatë tjetër dhe një realitet tjetër. Mendoj që edhe Brukseli ka dhënë sinjale të qarta që do të duaj edhe Serbia dhe Beograd jetë më konstruktiv sa i përket zhvillimit në Kosovë dhe normal që mos jetë pengese e çështjeve që janë interes edhe i rajonit, i regionit, përgjithësisht i Ballkanit. Koalicioni qeverisës është deklaruar disa herë se po negocion me deputetet e vetëvendosjes që ta përkrahin ratifikimin e marrëveshjes. Por deputeti Albulena Agjiu thot se mbesin kundër demarkacionit. Ka shpifje, ka propaganda në këtë drejtim, unë them këtu që asnjëri prej deputetëve të lëvizjes vetëvendosi nuk do ta përkra një marrëveshje cila fal territor. Nuk mund të jesh deputeti vetëvendosës dhe në anën tjetër të qash dorën lart për një marrëveshje që fal territor. Televizioni Ynë ka kontaktuar edhe me deputet të cilet kanë hequr dorë nga funksionet në vetëvendosje, nëse ata do të votojnë demarkacionin me malin e zi, por edhe qëndrimi tyre mbetet kundër marrëveshjes. Derisa vazhdojmë të kemë qëndrim të njëjtë, do të thotë jemi unik dhe të pathyshem në qëndrimet tona që lidhen me demarkacionin, ne nuk kemi nevojë të dialogojmë askënd, sepse qëndrimet tona nuk kanë ndryshuar për asnjë moment. Në kontekst të përshpejtimit të ratifikimit të kësaj marrëveshje, vjen edhe ftesa e sot me ambasadorit e Amerikës në Kosovë, Greg Delawi. Puna e madhe që është bërë rreth kushteve të partive e ka sjell marrëveshjen e demarkacionit me malin e zi, më afër se kur për të ratifikuar. Deputet, është koha që t'i afroheni vijës së fundit këtë javë. Edhe zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë deklaruar se sa më shpejt të kryhet ratifikimi i marrëveshjes për shënimin e kufirit me malin e zi, qytetarët mund të fitojnë liberalizimin e vizave. Por njohësja e integrimeve evropiane Donika Emini thotë se BE-ja duhet të jetë më e zeshme. Deklaratat e BE-s nuk merren edhe shumë seriozisht për shkak se BE-ja nuk është ndoshta edhe shumë e zëshme. Nuk ka mekanizëm me sankcionu vendin nëse vendi nuk tregon progres në reforma apo në çfarëdo lloj tjetër marrëveshje të cilën ka nënshkruar BE, andaj kjo far pasiviteti në preanës BE-s është marrë dhe si avantazh nga elitat politike në Kosovë dhe nuk e se ndjen presionin edhe me vazhdu. E vetmja parti opozitare që po e përkrah ratifikimin e demarkacionit me malin e zi është LDK-ja.